Projeksioni Ramës që do të dilni më dobët se sa zgjedhjet e vitit 97, çka do të thotë që ai nuk kupton që do të marrë mbi 76 vota, po e po, po ndoshta krijon edhe një shumicë parlamentare atje që nuk bëni dot as nuk bëhet dot as bllokuese opozita nesër. Ju mendoni që është thjesht propagandë, është fushat apo ka një bazë ku ai? Po edhe Partia e Pensionistëve të Shqipërisë kështu thot para zgjedhjeve, kështu tha. Që do t'i nxjerrë gjitha në opozitë. Të gjitha partitë. Partia Socialiste nuk është Partia e Pensionistëve, se ka tre mandate ju ka mundur juve tani. I ka vjedhur. Themi, tani ka tre mandate në pushtet. Po pra, pavarësisht po themi gabimeve që mund të ketë bërë Partia Demokratike, bijem dakord që numri votave të pavlefshme në zgjedhjet e kaluara ishte dy fishi i diferencës që ishte mes palëve. Mos themi po ashtu që ka 48% votave sot, nuk e ka shumicën, besimin e shumicës qytetarëve dhe qeverisë për shkak të sistemit. Pra nuk është se ka marrë votë masive të qytetarëve dhe ka bindë qytetarëve. Është një kryeministër që i ka deformuar vullnetin e zgjedhjeve, po e them kështu. Mjafton kjo që 48% ka marrë, po ndërkohë ka më shumë se 50% të numrit të votave në parlament, që të kemi të bëjmë një deformim të vullnetit të zgjedhjeve. Pjeqim tjerat që janë të kontestuara apo që ju mund të më thoni më jepni prova dhe mund të bëjmë një debat në më të madh. Megjithatë, kështu që se ti u përgjigjeve drejt për drejt, të gjitha partitë politike këtë thonë. Dekord, të gjitha partitë. Është ndeshja, luan Shqipëria nesër, keni parë një trajner që thotë që do umë, gjithë thonë ju më përfitore, edhe ne, edhe ata, edhe këta, gjithë palet më ratë. Në fakt, aji kur ka thonë disa gjëra, i ka bërë nga ato që ka thonë, me gjitha të, si do hyjë Partia Demokratike dhe Opozita, sepse da shehi... Ti marëm disa nga të gjërat që ka thënë. Me qenë se Rafjala, ka thënë që do të... Vetëm për ti përmëndur, ka thënë që do të eqë të vëshën për energjinë elektrike. Si janë të shkruara, i nëzirem të ne. E ka rritur. Ka thënë do të ullë shmimin energjisë, e ka rritur. Ka thënë që do të ullë shmimin e ujtë, e ka rritur. Ka thënë do të eqë të vëshën do të bëjë zero për shmimet e shportës. E ka rritur. Ka thënë që do t'i ullë taksat për karburantët. Shikojnë i përvejnë. Pra i që ka thënë ka bërtë kundët? Shikojnë, Zulsa, janë ju edhi politikan, i cili keni shumë vite dhe edhini shumë mirë që po të frimzoni njerëzit dhe po të jetë një votë masive, nuk ka deformim dhe vjedhje që e tjetërson votën. Mendoj njësoj me ju në këtë drejtim. Mendoni ju që do frimzoni njerëzit, do frimzoni zonën ngri, do frimzoni dhe administratën e friksuar dhe teshur se sot si do të abëni dhe këtë të lutem në mënyrë për mbledhur, si do të abëni se për dhe jash vetëm, da shej me ca tjerë do bëni një grup tjetër parlamentar, Lulbasha është më vete, ka cat pak naqur të tjerë, ju janë kryuar partit vogla nga një deputet këtu nga një deputet atje, si do të kryoni këtë sinergjin? Ka pas realitete politike më të rëndësishme se sa këta që ju përmëndë, pra në zgjedhjet e vitit 2021, po e marrim si numër deputetesh, kanë qenë 50 disa deputet, në mos gaboj, po e rrumbulla kos 50 deputet që nuk morën pjesë tek listat e Partisë Demokratike, por ishin nga lista mbushtë e Partisë Demokratike. U krijuan disa parti nga personalitetet më të forta se sa ky që ju përmendni. Pra kanë qenë dy ishin kryetarët e partisë, ka qenë zoti Murrizi, qenë zonja Ajdari e kështu me radhë. Pra ka pas si realitete politike, por edhe si personalitete politike, kanë qenë me më shumë gjyrim edhe me më shumë peshë se sa zotëria në fjalë, po edhe kontribut. Pra nuk kam pas të kohë sot dhe këti. Pra për erë ka pas, po themi, po e quaj problematikat këti lojt, të cilat duhet të zgjidhen aty ku zgjidhen, por nuk është se përbën penges për t'i dhenë zgjidhje, apo për të ofruar tek qytetarët alternativën me një ekip të mirë dhe me kontakte të shpeshta me ta për të bërë mundur ndryshimin. Nuk besoj që tek emrat është problemi, problemi është që ne duhet të jemi të gjithë në kontakt të përreshëm me qytetarët, nëse nuk ka mundësi për të komunikuar virtualisht, edhe nuk dim se sa e efektshme është, dim që po të kontaktohen qytetarët në njërë drejt për drejt fitohet. E kuptoj. Dhe si do të mundi, si që kemi mund të zjedhe fundit në aty ku kam qenë. Protesta do të ketë? Pa tjetër. Kur? Do të... Shqipëria ka nevoj të domosdoshme për të protestuar dhe opozita do të pri të gjithë, po themi, akumulimin e mlefit që është ndaj qytetarve për të protestuar me çdo formë për të garantuar zgjedhjet lira, por pa diskutim për të protestuar për të drejtat politike, ekonomike, etj. etj. Në momentin që do të ketë, kjo është një vendim që do të bëhet publik, se nuk fshihet dot, po ka nevoj, ka domosdoshmëri për protesta,
dhe do të ketë protesta në Shqipëri. Unë i falenderoj shumë zoti Saljani që ishit me ne. Faleminderit shumë, kënaqësi. Isha me zotin Ervin Saljani, deputeti i Partisë Demokratike, njëkohësisht drejtues politik i qarkut Elbasanit për zgjedhjet e ardhshme. Bashkë takojmë nesër në orën 19:00. Mirupafshim.